Janë vetëm 200 metra rrugë që banorët kërkojnë të rregullohen pasi ua kanë bërë jetën të padurueshme, por deri më tani zëri i tyre nuk është dëgjuar. Banorët e rrugës Jovan Gjergo në ferm çlirim të njësisë administrative qendër në Fier shprehen të indignuar nga indiferenca e bashkisë dhe njësisë vendore. Rruga ku banojnë 200 familje jo vetëm nuk është shtruar, por aty mungon ndriçimi i kanalizimit, ndërsa era e keqe nga magistrali zbuluar i ujrave të zeza pranë banesave është e padurueshme. Po bëj 50 vjet në ferm çlirim. Edhe dorët e kjo rrugica jonë nuk kanë bërë. Po mbiten kalamajt, rrën e parë në përrujera. Nuk i qojnë dorët nënat në përqerë dhe në kopësht. Kanajt u e zëdhen e na ju në familje bënda në shpi. Po së besua të ati të shikosh që sot. Që ta një që shikon këtu pëllë, po se patet e borri bënda në shpi. Rrug nuk ka fare të hapër as i gjeska. Ne nuk kemi drita në rrugë. Pardi e vdik një atje, rab da plakan mes rrugës. Pse mos ke drita? Ne i paguim të gjitha detyrimet e shtetit. Banorët janë të zemruar dhe kërcënojnë se nuk do të shkojnë më për votime. Se thonë do bëjmë trotuare, do bëjmë kanalizime. Ne në banjë nuk futemi dot sepse të na vjen erë qelbur nga kanalizimet që janë të amortizuara të tëra. Janë të bllokuara komplet. Ujrat e bardha ne nuk gatuajmë. Shteti në momentet që vijnë votimet vjen der më der dhe kërkon regjistrime votime të raska. Absolutisht. Për votime vin premtojnë, do bëjmë këtë, do bëjmë atë sa të marrin votën, pastaj zduken me. Po tash populli jemi edhe neve. Nuk është e hijshme që të bllokojmë rrugën, kalojnë të smur, kalojnë vdes teatrin makinë, të bllokojmë rrugën. Banorët kërkojnë shërbime pasi thonë se janë taksa pagues të rregullt të shtetit.